Maje të bëftë mirë, kujdes mos mytesh. Faleminderit për ofendimin. Në rregull është ajo, Mateon e fitoi, Bolin po, Bolin po. Bolin po, finalen mund ta ketë. O ty edhe Boli nominim të mund, Boli kokë më kokë me ty, ma shumë e votojmë Bolin se sa ti. A e din ti këtë sen. Boli edhe Rogerti nominim kokë më kokë. E nxjerr Arushin, nxjerr jashtë, jo Rogert. Po rri orë, jo Rogert. Po se është dera mbyllë, se e kisha kap Bolin prapë ti. Po e kisha, o je. Ti je hala këtu se e la me Bolin, maje n'men, mos e harro. Faleminderit. Kaq. Boli ma ka ba strategjinë mu. Merrte Bolin ky bën intervistë bashkë me Artanën. Që edhe Miri po kesh, Miri aprovon. A e pranon? E, a shef, a shef. E pranojnë. A shef. Edhe unë e pranoj. Kjo sfidë i përshtatet formatit të. Me vesh Bolin me këmishë e kravat, uuu, të fluturon jashtë. Boli këmishë e kravat i parë syze, kështu e në satini, kështu si zotni, nxjerr jashtë me sekonda. Kush, kush a shpiksi Bolit? Me sekonda. Kush a shpiksi Bolit? Me sekonda.